Të trembur nga nisja e luftës në Ukrainë, banorët e Pogradecit kanë furnizuar shtëpitë tyre me ushqime për një kohë të gjatë. Duke qenë se çmimi i disa produkteve është ndryshuar në pak ditë, ata nxitojnë të bëjnë blerjet e nevojshme për të paraprirë ndonjë rritje tjetër të mundshme. Qytetarët kanë bushatisur kështu raftet e dyqaneve dhe të marketeve, ku produktet që shihen më së shumti në shportat e tyre janë mielli, makaronat, orizi dhe vaj. Disa prej tyre shprehen se nuk kanë mundësi të blejnë shumë mallra ushqimor, e të tjerë tremben për mungesën e miellit në treg. Ju për shkak të keni filluar të blini më shumë produkte? Nuk kam filluar të blej asnjë lloj gjeje. Asnjë një gjë. Si të bëhet tash? Me çfarë ti ble? Rrugat këtu janë edhe prandaj. Nuk kam bler. Asgjë. Jo. Të zakonshme siç kemi marrë gjithmonë, jo kështu jashtë asaj të prerëshmes. Tani ai paniku është se dhe janë prapur shumë fjalë, por ne akoma nuk kemi marrë shumë me shumicë ushqime. Për shembull, është vërë që njerëzit po dalin me të duke blerë makarona, orizo ose miell me sasi të mëdha. Çfarë i tremben? Gjithë secili po pikërisht kësaj i tremben, se s'ka arsye tjetër. Po, dhe rritjes së çmimeve, po edhe frikës se mos mbarohet. Ja mielli për shembull, për miellin ka fjalë që është me pakicë për grurin. Shitësit i krahasojnë blerjet e 10 ditëve të fundit me ato të fund vitit, kur njerëzit vrapojnë të blejnë gjithçka për tryezën festive të vitit të ri.